ne kemi emigrantu nga 140 vëndet e botës, emigracioni shqiptar e filloj legalizimi me 670.000, vajti 480.000, sot jemi 220.000. Më kuptoni? Po. Pra shumica, pati karma le e 5 veçare, kanë shkuar në vëndet e bashkimit e Europian, për punuar me 110 vetme për pensionit. Po, pra, fëmijët e emigrantëve shpëtim, e kanë më të thjesht fëmijët e emigrantëve shqiptare, kanë më të thjesht për të pajisur me një lejë qëndrimi të përhershme? Ata që kanë lindur, në Greqi e kanë fjallën. Tu vëshërsit fillojnë të emigrant brezit pashtë, që amë brezit pashtë, më kupton? Po. Fëmijët e emigrantëve s'kanë si problem, nuk kanë si problem me lejë qëndrimit. Sepse kanë studiuar në ushin, në moshën 18 vjeç, më pas raporta greke, po problemi i shqiptarëve që ndron problem principal. Ishte prindrit, e kuptoj. Ja, vash, vash, koptesim, po ikim dhe në në kuptoj shpëtimin, dhe prap, nuk kemi marrë një lejë qëndrimi, që lejë qëndrimi e përreshme, është alfa integrimit, më kuptoni, po të kesh lejë të përreshme, për marrë shpension. Këtu vdesin shqiptarë, mushën, moshën, vdesin, pa marrë pension, më kuptoni. Dhe me që përmëndët pensionin, unë anqova dhe në herë në njëse të kësaj bisede, u arrit një marveshe mes Shqipëris dhe Italis përsa i përket pensioneve. Po me Greqin, një numër ka që larti shqiptarve që jetojnë aty. Shiko, procesioneve me Itali ka zjatur 15 vjetë. Po. Në kuptoni? Po. Ndërsa kontaktet e para që ka bërë Greqia me Shqipëri kanë qenë viti 2004, viti 2007 dhe viti 2001. Pasaj erdhën në vitin 2022, kur u bën takimet e para me mjet dy vendeve. Po mendoj unë që çështja e lirit këtë gjë e ka shtyrë. Ka një lajm të paktën nga zëvendës ministre ekonomisë shpëtim, po ju dëgjoj. Ka një lajm të paktën që vjen nga Shqipëria, nga zëvendës ministrja e ekonomisë, e cila ka thënë që pritet së shpejti të caktohet një datë për ngritjen e grupit të punës që më pas të vazhdojnë negociatat edhe me palën greke për sa i përket njohjes së pensioneve. Beson se së shpejti mund të arrijet diçka? Po? Greqia nuk di, Shqipëria nuk di sa emigrantë shqiptarë. Më bëkën. Po. Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Dëgjoni shumë mirë. Shqipëria nuk di sa emigrant ka në Greqi. Po. Më kuptoni? Po. Këtu, shqiptarët duhet të ngrihen rrugën që ndoqën shqiptarë në Itali. Pra të ngrihet një shoqat e legalizuar, të marrë të dhënat e emigrantve për pensionet. Më kupton? Po përse nuk bëhet diçka e tillë? Përse nuk është ngritur deri më tani shpëtim? Çfarë i pengon? Ngritja e një shoqate. Sepse ne nuk kemi një eksperiencë. Shiko, ne nuk kemi eksperiencë. Ne nuk kemi atë eksperiencë që kanë shqiptarë në Itali. Pasaj, shqiptarë në Itali ka një favor, sepse pensionin e marrin ata shqiptarë që kanë shtetësinë italiane. Pra, 80% atyre që marrin pensionin Itali kanë shtetësinë italiane. Më kuptoni? Ndërsa ne këtu flasim për lejë qëndrimi akoma. Po, e kuptoj. Sepse, janë tjera politika me emigrantët në Itali dhe të tjera në Greqi. Në Itali është shumë e thjeshtë të marrësh lejë qëndrimi, mund marrësh pasaportën e tjerë, kurse në Greqi nuk ndodh diçka e tillë. Këtë po më thua.